Azizi ka qenë poshtë fjetë, unë kam qenë lartë. Me një dhëmë kemi qenë, po, pa tjetër, me një dhëmë. Aty e kam takuar të parin që ju kom dritu, që ju kom pa, që kom mendu që duhet me adhon një ndim. E kom pa njërin nga të komunitetit bosnjak, i shkoni këmbët i kish pas gjakosur, mu ka dritu me fjallë të rënda fyse, edhe e pas që situata është e rëndë, edhe unë nuk i reagova. Mu në vesh mua se unë e kam njëftu, Aziz Kelmendin se gjindën 10 fishek me një orman, që ne e bënim shërbim të ati koridorit. A kemi ditë edhe në Azizi që ndodhin atë ormoni 10 fishek, po e kemi ditë. Azizi paka shumë ka pas diçka të lidhur në kokë, në atë kohë që jo diskutu shumë në për procesit gjyqësor, kënësa i ka dash me tërguni diçka shqiptara, ajo nuk ka pas lidhje, si duket ai pak i gallim koka dhe kena shkuj kena thonë natën e mirë njëri tjetrit. Ka që ka qenë dorja e fundit me ta dhe unë në mëngjes të rastit kur ka ndodh, kam dëgjuar krismat e gjomave të dhe dritarëve kur thyen. Më mbaj mend, për shkak se i diskutum shumë në gjatë jetës pastaj, kam qenë në, Azizi ka qenë poshtë fjetë, unë kam qenë lartë. Me një dhëmë kemi qenë, po, pa tjetër, me një dhëmë, dhe veç kur i kam dëgjuar krizmës, ajo e para që më ka shku në mende, sepse ushtria e ka këta, sulmi, mbrojtja dhe kjo është ideja asoj, pavarësisht çfarë situate i e, në atë ku paqa, apo gjendje emergjente, ronda, apo kuedinësi. Më ka shku mendja që është sulmu kazerma, dhe veç kam ra poshtë aty, dhe kam morë pozicion masaman nën shtrat. Dhe nuk dëgjova krizmet, kaqke, dhe në 2-3 minuta kam dëgjuar zhurma tjera. Në hapjen ishte errët dhëma, pa drita, kur e kam hap dritaren, kur e kam hap derën, në dritaret e dhëmës time nuk janë thyer. Po pastaj dëgjova që njërin nga ata ka kërcyer, apo edhe nga plumat diçka, ka kërcit që ka pas në për dhëma, është gjujt në dhëmën e parë, dytën, të tretën, që kemi qenë fjetë unë edhe Azizi, nuk është gjujt aty. Kika që ka pas dhëma, i kati ku ne kemi shërby, që i kati i parë, kështë qenë edhe një katë për dhes. Në hapjen e parë të asaj derës që e kam bërë, e kam parë se njerëzit kishin dalë në koridor, se unë nuk dalë më njëherë nga friga, se nuk e kisha idenë se çfarë po ndodhte. Në disa shkallë e marrshin një farë drejtimi për me ra te kati i përdhes dhe aty e kam takuar të parin që ju kom drejtu, që ju kom pa, që kom mendu që duhet me adhon një ndim, e kom pa njërin nga të komunitetit bosnjak, i shkoni këmbët i kish pas gjakosur, mu ka drejtu me fjalë të rënda fyse, edhe e pas që situata është e rëndë, edhe unë nuk i reagova. Unë qëllimi im ishte me shku mi ndimu ati. Edhe e pas që nuk është situata për me ndimu, sepse ai ma potencej më njëherë, ai vendasi ju, ata e potencej që në zemlok ju, që e përdojshme dhe ne si gjuhë Shqipe, në gjuhën tënë, ai vendasi ju të Azizi në gjujtë. Unë e kisha shok, ata edhe e dishin këto, edhe ai me urrejtje mu drejtu, ishte ullër, gjysëm i shtrirë, nuk u mëra me tha, se e pas që nuk ka mundësi me edhe ndimën, e par, tjetëri që i radhës ati lëvithë që njerëzit, i takonim shqiptarët, të gjithë e kuptum që puna e Azizit është pyetje, njërin nga komunitetit Macedon, e të kuptu se ishim gjenerat edhe ai i shtatorit, po ta zënëm Azizin kena me e bo kështu. Dhe kogje me urrejtje, mu drejtu edhe ai, edhe unë pastaj nuk bona kur farë përpike, as me ndimu dikujt, por me një komunikim shumë indirekt me shqiptarës shka të bëjmë. Se e kuptum që ata veç fillun atë diskutimin që shqiptarët në i bënën këtë punë. Edhe vron apo plagosën e kështu me radhë. Pastaj në dhoma tjera nuk arrit me shku, shumë shpejt kanë ardhur edhe organe tjera të sigurimit ushtarake, ku e dion që i erdhën disa oficerat që ne nuk i pam. Po për neve ishte një, me thonë drejtë në ato momente ishte një shpëtim, sepse mund të kryej një konflikt, edhe pse ai konflikti mund të jetë fizik, se sa me armë, sepse ne nuk kishim armë, por nuk kishim municion, po e kuptuam që ne duhet mu pozicionu dikon me shpëtu derisa dikush ta merr situatën në dorë, se duhet gjithçka për i kontrollit në ato momente. Po ditëm, si të rinj, e thash edhe njëherë ishim 18, 19, eventualisht 20 vjeçar, dhe mirë po në kishkalit kuha dhe ne arritëm me shpëtu asaj situate pa ndonjë incident, derisa ardhën organe tjera në
më marrë citatën dorë, por ne si shqiptarë të gjithë u bënëm, si me thënë, objekti asaj të diskutimit dhe më njëherë mu morë në pyetje për atyre oficierëve që erdhen, në ndajtën, në morë një oficir muën tjetërin kështu me radhë, fillu me bo një jetë në kodër të asajna që ata në kishin në kontrol dhe ne mu morë në pyetje. Pyetjet e ishin kryesisht kush e njeh, kush e ka shake, si ka ndodhur situata e kështu me radhë. Kjo ishte ajo që u bë në situatën kritike dhe në mëngjesin e 2-3 shtatorit të 87-ës. Në ato momente nuk kam dëgjuar përveç se kemi shku për me fjedh, asgjë tjetër, edhe kemi uru njëri tjetrin, po shpresojmë që nuk vjen, diçka natën me tren, sepse ishmi pak numër aty, që e dishim që na del nesi obligim me bo shërbimin në qytet, të qyteza, të treni për rujtjen e municionit. Për të cilin municion më vënë gjatë aktakuzës dhe akuzës, mu në vesh mua se unë e kam njëftu Aziz Kelmendin se gjindën 10 fishek me një orman që ne bënim shërbim të ati koridorit. Ai orman ka qenë në shërbim të rrujës që bëhet të treni dhe ka pas atërës që njërin me gradën më të lartë stazhist, e monte një qelës të ati ormanit dhe ne atë municion e mernim 10 fishek me një push që shërbejmë për ato 10 fishek, që shërbejmë me 10 fishek dhe shkonim të treni për me bo shërbimin. Por atë, mu në vesh mua, e nuk ka qenë realitet, po a kemi ditë edhe në Azizi që ndodhin ato ormani 10 fishek, po e kemi ditë, por ne se kemi ditë, ne e kemi ditë që janë 10 fishek, jo më shumë apo më pak. Sepse ne ka dhënë veç për shërbim, veç aq, edhe ne kena mujtë me mendu që janë edhe 20-30-100, po kanë qenë të mbyllur me një ark metalike. Po qelësi i saj mbetej vetëm të një i besueshëm, që nëse vjen nevojë edhe urdhëri për me qenë në shërbim të ruajtjes të atij treni që erdhi me municion, atëherë u mirë ke qaj municion me artë tona që i kishmi në dispozicion në shërbim. Jo, në dhumën time ku kam qenë fjet, unë dhe Azizi, nuk është gjujt në dhëmë. Asë nuk është hap dera, po të parën, të dytën, po aty ku kam qenë unë një. Do me thonë, rrështë Azi, veç e treta ku kam qenë unë një, nuk ka gjujt.